We are very inspired to see the high voter turnout rate. Jemi shumë të frymëzuar të kemi parë një pjesëmarrje të lartë në votime. I think this goes to show that Albanian citizens care about their country. Kjo në fakt tregon që qytetarët shqiptar vërtet u intereson vendit tyre. I know that there have been some incidents that have been reported. It's now up to it's the responsibility of authorities to investigate. E di që janë raportuar disa incidente dhe tashmë është përgjegjësia e autoriteteve për të vazhduar hetimin. And as you know, we have called very clearly for prosecutors and other law enforcement to pursue these cases to the end. Dhe sikurse jeni në dieni, ne kemi bërë shumë të qartë, u kemi bërë thirrje si prokurorëve që të mund ta ndjekin, të mund të jetojnë këtë çështje. Citizens are fulfilling their duty. Qytetarët janë duke përmbushur detyrën e tyre. Authorities are fulfilling their duty. Autoritetet janë duke bërë detyrën e tyre. Now it is the turn of candidates and political leaders to wait for the results. Tani ka ardhur koha që kandidatët dhe drejtuesit politik të presin për rezultatet. And accept the outcome, accept the judgment of the people. Rezultatin të presin gjykimin e popullit. Well, it's a pleasure to have been touring the country together with my friend Ambassador Kim. Ka qenë kënaqësi sot që kemi shkuar pra në përvende të ndryshme të Shqipërisë së bashku me mikeshën time ambasadoren Kim. I personally enjoy speaking with the young, the old people all over the place in the country in this such an important day for Albania. Mua personalisht më pëlqen shumë kur bisedoj me qytetarët e Shqipërisë, qofshin këta të rinj apo të moshuar, po në veçantë sot në këtë ditë kaq të rëndësishme për Shqipërinë. The feedback that we receive is a country who is expressing its will through vote. Komentet që ne kemi marrë sot kanë qenë të qarta, pra që Shqipëria po shpreh vullnetin e saj duke votuar. And the vote is proceeding smoothly despite a few incidents that are being taken care and will be and must be followed up by the relevant authorities. Dhe në fakt votimi ka ecur pra kryesisht ka ecur mirë pa probleme pavarësisht disa gjërave të ndryshme që mund të kenë ndodhur incidenteve të cilat do të hetohen dhe do të procedohen. But there are 3 hours yet to go. So we continue to invite all the citizens to come and vote. I know it's a beautiful day. But please come and fulfill your duty. Ka ende 3 orë kohë, ndaj thirrja jonë është për qytetarët e Shqipërisë, për ata zgjedhës të cilët nuk kanë votuar ende. E dim që sot vërtet është një ditë shumë e bukur, moti është i mrekullueshëm, po duhet të vini të votoni. And after the vote, please wait patiently for the result and for the political leaders respect the outcome of the voice of the Albanian citizens. Dhe pas votimit, ju lutem prisni me durim se cili do tjetë rezultati dhe për udhëheqësit politikë, po ashtu kini durim pra që të shihni pikërisht se cili do tjetë ky rezultat dhe respektojeni atë. Our team are still monitoring while we speak all over the country. This is important for Albania and as EU ambassador is important for Albania in its future towards the European Union. Dhe në fakt edhe tanë shpë që ne po flasim këtu për para jush, kemi ekipe tona të cilat janë në të gjithë Shqipërinë, kështu që ne po ndjekim gjërat nga afër, pra ndaj është shumë rëndësishme që të votoni për të ardhmen e Shqipërisë, të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Shumë faleminderit. Thank you. Faleminderit. Thank you.